Partia Demokratike ka vënë në sprov majorancën për të respektuar ose jo marrëveshjen e 24 dhjetorit për dekriminalizimin e institucioneve. Grupi parlamentar ka hartuar një platform me instrumenta që do të prekin dhe kushtetutën për identifikimin dhe largimin nga funksioni i deputetit, i të zgjedhurit vendor dhe çdo funksionari tjetër të emëruar nga parlamenti në institucione kushtetuese, nga shërbimi civil dhe administrata publike. Gjithashtu amendimet synojnë pengimin e zgjedhjes apo emërimit në këto funksione në të ardhmen të personave që kanë kryer vepra penale, të cilat kanë cënuar besimin e publikut. Ndërhyrja do të jetë imediate, duke ndërhyrë drejt për drejt në kushtetut për të trajtuar problemin e zyrtarëve e deputetëve apo dhe zyrtarëve të tjerë të emëruar, të cilët kanë rekorde të rënda kriminale. Do të përdoren rekordet kriminale jo vetëm të dënimeve në Shqipëri, por dhe jashtë Shqipërisë, pa përjashtim, në mënyrë që të mos ketë asnjë lloj mundësie që në të ardhmen, po duke filluar nga tani, po dhe në të ardhmen të mos ketë asnjë lloj mundësie që personat me këto rekorde kriminale të tmerrshme të mos të kenë mundësi të penetrojnë në administratë dhe në organet më të larta të shtetit shqiptar. Veprat penale që do të përbëjnë shtyllën e platformës janë veprat që përbëjnë krim të rënd, duke nisur me krimin e organizuar. Për këtë, demokratët propozojnë që periudha e ndalimit të kandidimit apo marrjes së një funksioni publik të jetë për jetë. Askush, asnjë shqiptar nuk mundet që të pranojë që dikush që është i përfshirë në krim të organizuar të jetë përfaqësuesi i tij, dhe kjo në Partia Demokratike është e gatshme që nga ky moment e tutje kjo histori të jetë mbyllur. Por, a janë këto propozime kushtetuese dhe lehtësisht të atakueshme? Deputetët demokrat e sqarojnë në këtë mënyrë. Ata që janë në Parlamentin e Shqipërisë sot janë atje si mbajtës të besimit publik të popullit shqiptar, të elektoratit shqiptar, e përjedhoi çdo element që bie në desh dhe që cënon të besim publik, heq çdo lloj legitimiteti për këta individ, ndërkohë që mandati mbetet i popullit dhe ta ushtrojnë ata që janë të cilët nuk janë në kushtet e dënimeve penale për krime të rënda apo krime të tjera për të cilët duhet të humbasin mandatin. Interesi i qytetarëve shqiptar është që në parlamentin shqiptar dhe në administratën publike sot dhe kur më në të ardhmen të mos ekzistojë asnjë individ me rekorde të tmerrshme kriminale. Partia Demokratike i ka kërkuar majorancës që të angazhohet në këtë proces dhe të sjellë ajo propozimet e saj. Në rast të kundërt, sipas tyre do të përballet me protestat e qytetarëve, pasi dekriminalizimi është jetik për të ardhmen e vendit.